Monika për Eglën nuk kam dëshirë të flasë për të. E ftuar në Big Brother Radio ka qenë ish banorja aktoria Monika Lubonja, ajo ka komentuar situatet e fundit në shtëpi dhe është pëtur lidhur me banorët brenda formatit. Mirë po prej një nga temat e diskutuar, ajo ka refuzuar të flasë. Bëhet fjalë për aktorin Egla Ceno dhe ja çfarë thot konkretisht Monika. Nuk kam dëshirë të flas për Eglën, unë e vuaj shumë momentin që gratë më sulmojnë dhe nuk do doja të përkra kur një grua sulmuese ndaj një tjetre. E shoh në treshe, kam frikë mos është në dyshen finale.